Hatırladı da bir tık ayak. Ya sen de miydin be? Kto? Kto bak tu etti kto bu sen? Hala. Sen de ben içmez değilsin dedim mi? İçeceğiz mi? Hayır, çok kontu bastaydı. Bu süsleyelim onu. Çöz zaten. Quhet godit ja për shbresit, edhe nuk lejohet. Prandaj jam si të. Quhet godit ja për shbresit. Me mëngjesi. Si jeni? Mëngjesi lotër. Si ka surprizë? Pse surprizë? A jam kryefermere? Yeah. E po atëherë. Dëgjova dje që nuk keni dëshirë të shkoni në stalla sot mëngjes. Nuk keni? Dërgua të Glorien. Që të nëlajmëron të. Prende jemi ngritur që t'i bëjmë në punët. Mbaj përgjësi vetëm për atë diskutimi që bëjmë bashkët e. Që Jimena të më zvëndëson dhe mos. Okej. Okay. Nuk fëtas do të nëmë gjupë. Perfekto. Ti të ndonë se ka. Jo. Më kupten? Duhet të shikoj kush është në lavanderinë ose dite është mirë në syrin e këshu. Duhet vetëm rikompozuar ai puzzle-i andej, sepse dikush ka hedhur plerat në mënyrë barbare, si për asaj koshit partë letrave, po problem në koza paceska. Janë shpërndar gjithë plerat për tokë, më thënë ajo është vënë me dorë, ka plasur qesja e atyre ushqime, për ne po pyes nëse është mirë me syrin, se unë i lava kosha ditën e parë, i rregulluam. Po nuk është punë, mos i kena por qenë. Jo, është qesja që më blotë djenë nga ajo. Dhe po ti kena qenë nuk rjenë ato plerat për jashtë dhe nuk poshë bërë. Nga dreka. Êshtë ajo qesja si ka ndalë jashtë jo ca këmishi, ca gjyra, du me thëmë. Qesja me shishë? Ajo që, jo, ajo që më blotëm aty. Ajo gjoja edhe ajo është plasur atje si për po qatë të themë, du me thëmë, kam plasur djatra gjyra. Me thëmë, nuk është në tokë, pra nuk është punë baloje. Ajo është lëndë si për bidonit qelqit atë plastikës parë. Edhe është këshu shpërthyse me speca, me gjizë, me këshu kanë rëngjyra në tokë speca. Po të themë, shkova ndaj të jetë plera dhe këtushë. A është akoma? Mund të shofën këshu shpërë për shpërën të? Pa, hajtë dhe shikë. Shku me shëngën nga kapshit. Po këtu si për ka një për ata. Më si po të shpërthej që zjavit. Jo, të shpërthej. Mos shkojmë në gjithmonë se gjithmonë duhet të bëjmë për pushim. Shikoj, një gjë e drejtës. Një gjë e drejtë është që duhet ndryuar në për legjislaturat e ardhshme, që dita e hënë, grupi mbas ditës të shkojë në mëngjes, duke qenë se gjithmonë ha grupi mëngjesit, sepse grupi mbas ditës për Ovi Rajoni nuk shkon dot. Po dhe a dhe gjithatë vetë keni zgjedhur ju për mëngjesin gjithmonë. Që në fillim keni thënë ne keni dashur të çojnë veçën në mëngjes. Po Flori vjen mbas ditës atje kur në erdi për vizit, unë e ndrova me Jimenën sepse të kërkoj që ti ishte në mëngjes pushim. Me që Jimenës të duke që në punë dhe thjesë më zdite, ta i ta shprova një në mëngjes edhe me këshu me skrepa në përsy. Se kupton, vjen dikush nga jashtë dhe të zhbën komplet një gjë që ti i ke thënë këtu që është punë. Të ta zhbën Jimena me dy ditë. Sot, do mbajmë në të njëjtat pozicione që kishim për ditën e diel të punëve, me që i kishim ndarë për ditën e diel dhe nuk u kryen, do t'i mbajmë sot, transferojmë automatikisht, kështu. Okay. Vajza të dashura, po. Nga të kthehemi nga punët e stallës, do të ndalojmë tek sera, kështu që unë po lë pajisjet këtu, që të mbledhim ca gjëra, edhe do t'i marim ato. Ja, se, ja. Nina? Do... A, qenë kanë të lidhura? Shkej se regullojmë neve, dhe gjo. Do bësh salën e dhiveti? Po. Hajde të tregoj pak. E di, se duhet t'ja largosh ato edhe ti edhe shë bari. Jo, do heqim pak ato. Të voglët? Ato të voglët e atyre dhe t'i shtrojmë barë tjetër, dakot? O, i ca di shqip një fragment shumë bukur. Lunën me brownin, shqip që bëjnë, ta t'i dhe t'fatë. Hajde, hajde.
I do që të dyja të mbledhësh, ja dhe mama dhia. Mirë më njësë, mama dhia. Bekushi. Lepurushi. Ja dhe në ndushi. Në ndushi. Sa shumë levizin të sri. Ua, ti e paske citër më të madhë se lopa. Ku po shkon ti? Jo. Po mi bërë këto. Ok, s'ka gjë. Qa do ti? Jo mikrofonin. Mau! Si bën ti? Apo? Më se prej këtë. Se s'bën. Tu në lade, ta ma. Kemi dhe një kova të që ta marri të. Dhe marri me vete, po. Edhe atë du ta marri me vete. Po, po. Jam ura, erdhëm, ja. Hajde apim tonë. Hajde t'apim. Në gjo. Më jam e nga dritar, ja, të spur ku një menës, ja. Më që të bëja, jo? Pa, e dhe me lopatë. E ke dhe frikë? Ti bëhu gati se... Sa da ashtë, se po vje finali, avash, avash. Do kesh debati më të forë që ke pas në e njëtë. Sa frikë. Në ama janë dhe da shkatëraj. E guptonë Marjana se që do më bë. E diqë argumente kam të forë. Të kam mëjtë Marjana gjitha të kohë. Në ke qenë në një jenë e saj. E u marmajnë a mëri për shumë e tjera se sa me atë. Do të masakoj. Me që për përës. Zërinë ta dhe gjoj. Rëzë është ku grupët që më më shkonë. As kafe s'po pi. U s'kam qenë as dje. Gabin ke bërë. Te gjukona gaj. Që së kam bërë gabim. Mund të më dënoj. Në në përderaj. Dimmi la verità, la verità. Bravo, te shpia. Ajde. Bravo. Te shpia. No, bravo. Bravo. Opa. Bravo. Bravo, mura. Qake, zdo t'i kështë? Iku njëra. Do pjesh. Ja, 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 lara, ja, mura, ja, lara, ja, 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 ja. Pënë të me bërë. Pa. Ra. Shë mërzitur, ajo shë bërelëm. Le, aspeta. U lidh prapë. U lidh. Prit, lara, prit. Që ka si që trafilosur zemra. Prit, ashtu është ajo. Se djeti? Êshtë kështu kjo. Që ka skiç. Ashtu është ajo, ja. Ajde, lara. Ajde, lara. Te shpia, ajde, te shpia. Bravo. Moj ti, toqe. No, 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 te shpia. I se mama dhisë. E kam dialog me këto. Jo, kjo është për të ngrënë. Nuk duaj, sepse kanë për të ngrënë. Më zhidhë për të ngrënë pa pyetur. Në si gjo, shife. Jo, po kanë të tira gjëra. Duhet vetëm për të shtruar. Sot në mëngjes duhet vetëm për të shtruar, sepse kanë për të ngrënë. Më beso. Ty more ka o tu thot kjela, pse ma mytë e regjën shkelma. Po ta heq këta! Dhe po guxove. Të më godas. Jo, aty nga mbrapa. Ti më desu të futi shkelën, nuk e më vete. Hajde këteja, se kemi figurin e mëngjes. Hajde këteja. Prit. Hajde. Hajde këtu. Hajde Luna, lëvi. Hajde Luna këteja. Hajde. Ashtu dhe. Kua, tani bëje. Ta mbaj se nuk shbëj qa kam e këtu, se ti jep shkelma që qa të të them. A Luna? Dhe bene. Ajde këtu ti bukurashe. Ajde bukurashe ime. Tani aty ke ushqimin, këtu ke bukën, dhe stallën e ke të pastër, dhe të shtrua. Je dhe palitari e lirshme. Ajde, Elza. Tani lëviz bëj që të duash. E ke ditën për para. Hape, hape shpejto. Ajde. Hape gjithën. Ajde. Dentro, moj budalaçkat, ajde, brënda, opa, një. Jo atë së të nëzë kokën, o toqe. Teja, dy. Teja, dy. Opa, laqe. Po, jo, ty me nëna, jo. Kapi në kra, kapi në kra. Nuk të bënë gjë. Sa gjënë. Nuk të bënë gjë, ajde. Ikon këto, të shi shogje. Ciao, hasta luego, compañeros. La vida è bella. Ole, oh, oh. Barghetaria, Santa Lucia, Santa Lucia.
pal rroba aga. Ça bëhet kështu aga. Më gjithatë ti e di që I'm a survivor. It's Valerie Lurie. It's a survivor in Malti. Hajtë regullet gjëra atjerë më si lërë ashtu. Të punë duket me e hevë. Kafe se të dhe shajtë bukur sa ku di unë. Edhe kur e shkel duket si kur. Je perl, kur je ka që bukur këtu. Po me si për si do jesh. O aga, please. Ve dorë në zemër për këtë. Për Valerë Kruzon. Ti e di që e zbatoj gjitha regua dhe së më shkonon jetë në gjithëm atje ku është Tara Meras në sipër. Që është pjesa e bukur kësoz e tjere tjere. Nuk dalloj asgjë është sa duhet të dalloj qës. Veç kjo pjesa është e imja. Veç kjo pjesa kjo ishull është i Valerë Kruzos. Pjesa tjetër është e Ara Meras e gjitha. Dhe kjo është Ara Meras. Përshëndetin të nda gam. Përshëndetin e fermerve. Se si do qofë, edhe pëse nuk më duan, unë pravi duan. Vesh, unë nga të mëj edhe nga tu, nga të mëj po, realisht. Në mja në fatë njente! Në të njëtë moment që buçko që thoshte, qumshin, juve e keni mjel? Po, e rritë pëjtë ty, e rritë pëjtë mu, provoko, ty provoko mu buçove. Këto si kam që fare unë të shë, këto së përqen hitë shmu fare. Po pëse duhet jenë provokime, Cili? Ja, ja, shu, e... Po pëse duhet jenë provokime? Po që do të pysu të vetaj? Po ju ishit, kush, veç ju është kush do t'i mjeli? Mi, mësa që do të pysu, do të pysu dhe mua? Po, e pyeti atë edhe edhe përgjigjen ajo? Pse erdhi prasa mbyti mua prap? Po kush përveç jush do t'i mjeli ato? Apo ti ishe ndonjë dikush tjetër? Jo, nuk është ashtu në fakt, është ndryshe. Okej. Po beso. Po jo. Të dalësh atë do shohësh do të shohin sut shumë gjë që s'ke dash ti shohësh këtu brenda. Po beso shpirtin tan. Në mua nuk më pëlqen fare, po fare këto. Dgjoj, dhe shumë i vogël ai për të qenë ushtar dhe provokues. Dgjoj. Ah, pra atë punë është kështu kisha unë me Valerin, ti e ke me Buçkon. Por, gjëra të tilla, do të thonë. Ja, mos e kemi fare, ajo pra që the që provokon. Jo, jo. Sot bëj një provokim shumë të shkurtër, s'po qe fare bra. Po them. Atë unë mua s'më duket të provokoj. Shumë provokim është pra Mariana, më dëgjom tash unë. Okej, okej, në rregull. Ke më shumë buçkën apo më një me pesë. Jo, jo, ti, patjetër që ti po. E kam marrë përgjigje nga Ilca jeri. Është fut mrena? Në fakt e ka bërë. Po po me zemra. Se duhet. Ne nuk dinim çfarë, ndoshta ajo ka thënë se kam diçka të. Nuk kam diçka të thoja. Është dashme? Po. Po, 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 po. Se ajo është kryefermere, futet në plevic dhe më rrugë. Tu se di. Tash ai ke pyetë Elcën ti. Po kush? Je ti. Ti je Buçka. Një sekond. Ti je Buçka. A je ti Buçka? Ti e morë një përgjigje nga Elca kush ka më lopën. Po çfarë duhet të shpyesësh dhe mua? Që unë jam out fare, unë s'di qa bëhet fare. Qa duhet të them unë, se Elca di qa duhet të thot. Unë se disë, unë s'jam kërë e fermere, qa urdra shka marë. Kush m'sha mu, o isha vetë! Jeni t'marume! Asuncion për gjose, kom mesë. Qa jeni bo këtu, qa është kjo? Beach bar, vras në njek. Shive dhe tjetër atje. Hej, mirë, mirë. A i bo dhejt apo si? Kush është ma bukra, kush është ma bukra? Ajo, ti është bukë. Aaaa, si rrenë. Po se pave mirë këta. Tu është rëmu e burë, që që e burë? Po që, që ka aty e vla, shka si gjodi, më s'linom. Që a botë? Kush është në gjumë? Nga e pas parë dhe i mërë më të. Nga e pas ke bo me të futë më sot. E, kush o këtu? Rabi qës. Shira të qoshi qik. O, që keni për thej sot? Jo, më shtës pëtallën, po për që vjën? Ndroni që i vishni, do punojmë gjithë togën me bel.
Oh, nice. Vezhëm qizme. Me bel me lopat, gjithë togën. Krejt nga. Do me ecu, që të paruam, Gjithë. Me atë edhe me qizme, me qizme. Me do punoni togën me lopat, me belen me lopatët gjithë ditën. Deri më darg. Deri në darg. Ditea, Flori, Albano, Baby G, Dionisi, Gledisi, Jessica, merë një monedat kujke një gropos, edhe duhet i konsumoni sot pa tjetër me Bob Lerje. Dill për dyqoni, orë qënë! Dill për dyqoni ato! Matë, drejsh, patë, matë, drejsh! Deri! Matë, drejsh, patë! Një monedë? Me një monedë mund këmbejmë gjithë gja, a? Atër, të nërruar të shkuas, të nërruar spektatorë! Bing! Glendisi, Buçko, ka këmbyer monedën e ti me një! Prosciutto crudo! Prosciutto crudo! Denisi, sa po ka morë... Nuk është Denis, është... Raketa. Raketa! Denisi, më në qenë, më atë lezeshme... Do shkojnë raketë! Ja, Flori, për shemë, do marri ato. Ato do e mi marrë, më po thashem. Ja, okej, Flori, sa po ka zjevë? Një, si quen ato? Kërse, një kërse? Lingerie. Se më se qënë lëngëri, Baby G. Jo, Baby G do marri këtë. Gjaxi kërë, plako... U dërërot kështë e gjaxi. Da kulore ti. Qëmba valegët. Ja, Flori, sa po ka marrë skafin. Albano do marri këtë me shumë në fjetë. Pa. Flori, do futët në më tu e do dalë në dretik. Po, do qoj mesajë. Hasi! Kuksi! Hasi! Kuksi! Hasi! Kuksi! Shtishni! Nuk e di! Kruma, mëj! Ka thonë babi plumi. Kër dhja jo goca ime këtu, të lutem jepi se i pagu babi. Kështu që merë qa dushi, ti pagu babi ty të keqen kërë plagu. I pagu babi plumi. Si plum, si plumos. Bibi Gjinë, droj mikrofonin. Gjili të ra. E në këtë, në tjetërën. Haba, ba, në mësut ju. Pa në ishqe Gjek, s'ka? Jo, vetëm këto produkte në ndodhen për momentin. Për janë produkte si në ndodhen për momentin. Mi, s'dua këtë. Do këte? Oke, s'dua këtë. Erda! Albano, aj sa fleti i zemra, mund të shkoj edhe kjo. Dhe do duke shumë seksi. Kjo e që kam bërë bome këshishën, kështu dhe që jelë gjithë ferme. Ja, pra, Albano vogën, sa përmoj një disaronë të madhe. Ja, mund të zhjesh me Dionisin, mund të lagesh me Dionisin. Mund të lagini. Gjuheni me Dionisin, edhe gjuheni prap kesh, bje. Tuto kompleto. Vetëm hikë të shirë. Ciao! Ja, ja si knaqen fëmijët, me pak gjë knaqen fëmijët. E pra, kur e plaku, loku ju uron ditë të mbarë, të bukur, të dashur, katonar. Oj majan, oj majan, a jeti në marë, ti jeti në darë, shumë shpet nga të vend, ti me shkët me shpia, ti me bë, e, Mafia. Shoh Siluan. Tamam. Njështu ban. Asi bëgam, apo e bëna jo. Balua. Qështu ba 63, fje Marjan? 63? Po. E bën tipa e bën mikrofonin? Bra, a? E bën tipa e bën? E kam i makin, për zot e kam i makin ba qështu. Se ti e nga Saranda? Që nga Shkodra dhe të bëja nga Valeria, i është në mbi Shkodra. Si sa i gnenja, ku ma kujtojnë do të me zinë? Ka me dalë se unë, ka me përshkete ma janë. Do t'i hëndi shka ma janë. Aty, do dalë. Pa, ka me përshkete. Sa mi e më. Fiks!
Agajt. Ndoshta kujtohet Agaj Shalla, kujtohet Agaj për mua. Po Aga, nuk më ke sjell këtu për më tret. S'mace tretun e themi ne atje në... ...në Malësi. Po Aga, se jam djali mirë, nuk djali keq. Dhe ti e di që jam djali mirë. Oh. Aga, peshku në parë që dhe të zeta kushtoj ty. Shumë bërës dhe bërë pra e kupton dhe rukavaj puna. Tu mundi bërtasësht dikuit, e pa të heshti. Se s'ka bythë të kthehet. Se thot e me eliminojnë. Ali, si të kthehet mundi të shi. E kupton, të më bërë, mos forë për flasë, më bëllë e gojnë. Kështë së kremi në rrugë. E kupton, e të rishti se e gotë, e qalë më bërse qumë. Ka vajt një vjetë e kështë qëllore fare, arbutëria. Doam drekën! Basë është, po jo, darkë, së është tani, po doam drekën. Dhe si të mund të ndodhë të ndryshe, si të mos më binte një peshkë në kalam, në grep, kur në ferma viv më garënë gjithë, më garënë gjithë që ditët e para, e jo më tani. E kam pastruar, e kam bërë. Kam edhe thikën atë, thikën e... thikë shumë e bukur. Dhe kam mënyra për të më mundur, jo ashtu a Flori. Mundesh t'je shok i mirë dhe ta mundesh tjetrin, shumë kollaj. Jo t'bësh shok i keq edhe. Se asë gjithë më ke bërin. Nën mi a i fatto niente! Një kemi të bërë kështë. Mirë ka bërë punës si prej fermere e kësa. Mirë, mirë. Për zotin. Mirë. Jo, se e zishë mirë. Shumë mirë. Se bërë më lë... Mi përsa ka për të bëmër, gjesës ka për tarë, me na ka për shkullë, me na qënë për i krevatit, që në punoni. Ka punu shumë, po ka rrët një le balance, plus... Se për shumë sot ndodhi i gjë, unë kam bërë banjë dhe kam bërë gjash shpesh. Edhe shkoni thot i menës, dhe bësh banjë, jo kam livingun unë. Përkohën kësha ma fshesën për livingun. Më vjen mund të bësh banjë, të se... I thosh, jo zemë, të sh... Banjë, të bëja jo që i ka arta shqitë, shtë më qa rrash të bë banjë, të së se lakë bëdore. Kështë do bërë livingun. Thash nëse ti, vjesh në si tjetë në moment. Unë ja bërë që të shkondi ti thosh dhe bjezë... Qa e ke këma bete, po qeshti me lotu që të rëna, kërë ma bete banjës me imenën e vla. Në të umek tu, në kalon mua bete banjës. Që i du ma gjesë? A me ndonë që ka bërë Elsa për ndëmi si kërë ferë. Jo, s'ka bërë, i thash e ditë në partë. Ti s'bëndot një loj, i thash, unë nga truat e loj, nga truat të tërvajt i plevis. Ti s'bëndot një loj, i thash dherë fundë. Shiko, në bashkë ferë në tira. Nuk është në dorën e kërë fundërit, se ka pa qartësi që dalin rrugës. Ti bushko si me ndonë? Shumë mire ka bërë. Vetëm se ka punu më shumë se ç'duhet. Po, kjo është gabim, ha? Po, kërë fermeris duhet punoj fare, vla. Është stil tjetër, Ati e ka detyruar që mos punonin të tjerë, që të punon të vetë. Kjo është tjetër mabet. Po pasë që në urdhër, o vla, si regull është menet si pasha. Si që regull? Po, kryefermeri a shush. Kryefermeri si pasha, jep urdhat këthet të kësove. A, dasht përëndije ma, ua gatë gjone, bev lajnë kryefermeri si koshti. Cëra dhe këti duhet. Isha lambin, mua. Ca ere ka gërë? Dhe i them, vetëm mos në gordin kafshët, kaqë. Qërin a një ruje, bëni qatë doni. Po, jo, dori të temun ja ti të Gjesi dhe Buçko të living. Po, mi më falë, po ku dhe për punë, apo... Ju të living, ju të dying, ju të tjerë. Po, organizoni vetë 8 gradë, pëse unë dhe mësue si pastroni shpinë. Ju të shpa, vashë që këti mu? Po, 8 gradë, pëse... Për që asë aldhe i himenën, ndonë se ishtë më shumë sësa në. Për këtë punë. Ne për punë ju këti ma. Për këtë punë e ngëmë. Ja, po, dhe gjithë më angeli kjo derë. A, dhe në Se unë e kam qenë të njëtë në grupë që e kam thanë, ju lutëm, se unë e kam qenë të njëtë në grupë, edhe ishëm të shkuna për shdo herë në mëngjesë, edhe i thasha, mundemi me bë, se a këpëton unë e kam qenë ata, edhe i thasha, mundemi me bë na një ditë në mëngjesë, një ditë, mas ditë e këta, jo, na për shdo ditë kemi me shku në mëngjesë. Sa vete kam bëndosë, edhe ta shbojnë si kur... Më ndovat të shku me fjetë? Në shku pa të pepica, në dhamë një super ide, që s'na ua
Me në nxjerrin nga anonimi. Si, nuk e di, nuk e di si e ka shi inteligent. Nuk në hau provua, e jam farë. Kuptuam që si ishte më super ide. Sa energi të keshë, s'ka më sot. Që ke? Kam energi shumë keshë. I shplau me grip. Po janë krejt atu, tu po kundër neve, ku të kur. Po është ndërtuar një lë energji. Po shumë mujet. Ka të tu. Edhe tu në bën neve me ke, neve keq, kur ata janë duhet nda grupin. Shumë që tishme, shumë mujet. Mirë të shkreta, shumë mirë. Bice dhe për atë të shtjenë si sot në më njës. Pa e thot të japër shumë shkropës vetëm e këmë të tua. Kam gjithë shpinë në qafë. U që në nështë. Të grupi jonë kush është veç unë dhe ti dhe ata prapë kam frikë. Na e vetë jemi dy njerëz, ata janë gjashtë. Asa janë. Se një gani janë dujë. Vërtet nuk jemi nda na nga grupi. Farë. Në no, është pak e nujnë. Jo, jo, zëtë me shë farë. Êshtë vlerësim. Êshtë super vlerësim. Nuk kam plasë gjatë të bomba këtë javë dhe? Jo, nuk ndodhë isha specifike, thirë se shumë mirë. Shtrëngova dhëmbë disa herë në pramë që... Shumë të në po me të se që... Mos të cënoja njëri, se më vita keshë të cënoja këshu, drejt për drejt. Êshtë bo shumë keshë. Pse kanë hakë, ha? Është po shumë keshtë, këtë një nga kanë preve dhe mbët, s'pe mërë fështë po bëhet. Në zemër është ndërtuar një... U jam 10 hapa para të gjithë. E, ape, ajde. Ne dënuar që dënuar jemi. Që nga bëjnë, në nxjeri nominim? Pa, ja. Që a me di të kalem nominim të fakirët. Galat, ohoho. Si së lodhë njerë, është bërë mbreti, bëca ushtarë, po, është ta kuptoj? Mbreti dhe mbretërisht. Dhe këto ushtarë, disi të diskartësohen nga vetë mbreti pastaj? Do hikit, më thënë, gjunaf me së përhumbin vetën, po... Le ta bëjnë, më ta humbin, më. Ashtë ato strategji kanë zgjedhur që është një strategji e umbur. Edhe e bërë dhe e stërbërë. Dhe jo vetëm, po, na jo nuk është strategji, sepse të bësh grupash, është t'ja fusësh vetes. Ato kanë uzurpuar kuzhinën. Unë kam 3 javë nuk në kuzhinë të gatuar. A kanë uzurpuar tërë fermën. A ti Florit nuk e shkon fare, me gjithë respektin që kam pasur për të, se kemi prezentuar një spektakël bashkë, po nuk i shkon fare, po fare, po fare, po fare, po fare, se një mashku nuk duhet merët fare me këto lej. Po fare. Qa kanë qënë të ri, i kanë bledhur, dhe i ka futur dhe ka kupton, ka pa lidhje fare. Unë i urejtë s'ku fliqet. Për që ndravu, se po të zemë në bëmë. E kupton ti që ne ishim kaqe, finaliste. Dhe i... Kështu? Dhe jemi në nomination. Sa i ishim kaqe, jemi kaqe. Duan hipoteza që të gabimeve precedente, pse për piano, bë piano a legend, që s'është e drejt kjo, ajo këtë unë, disa shumë buj të tjerë, që këshu. Si mbajmon, do më thënë, që u thënë. Dhe në shpallën vetën 4 finalistë. Po, më e thënë vetë, e kupton që ishim 4 finalistë, të jemi 4 finalistët në nominishtë. Në ma ishë lashkosh. Sa isha ullur Gjesi, shkret për të ngrën bukë, dhe e qoj si një legenda nga tavolina, dhe mua mu dhimës në shpirt, po në shpirt Gjesi atë ditë, po unë nuk, jo se si kësha folë, po nga ferma s'do kisha dalur, për mos t'i bërë qefin. Po, për t'i falë, s'kisha për t'i falë më kur. Kushtë do që t'ishta? A që do t'a kisha për ato që? S'bërë t'janë. E jemë të bëhesh aleata për ushtarë. A e Gjesi është gotë se zjuar. është gotë se dashur. Shumë. Në me thëmë, Flori ka dalë jashtë kontrolit për caf. Sa një që nuk i shkoj një djali t'i bëj. Si djali duhet jetë bujari, duhet jetë fisnik, duhet jetë gentil. Në u lodhë koka. Pu, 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 pu,